Në çdo rast, vizita në pikpamjen tonë ka qenë papërligjur nga çështje të rëndësishme që duhet të jenë pjesë e dialogut të këtij niveli. Insistimi i Zotit Rama për të trokitur në derën e mbyllur serbe është shumë fish më i pakuptim, shumë fish më i padenj. I kërkoj kryeministrit minimalisht të shtyjë vizitën e tij në Beograd. Një vizitë për ekzibicion në këto kushte nuk ja vlen asnjë qindar. Sikundër i kërkoj të ndërpres vizitat dhe shëtitjet e tij në përbot me një agent të varfër edhe për një ish kryeministër dhe të kthehet në Tiranë në kryet punëve, të ballafaqohet me problemet e njerëzve, me çmimin e energjisë, me rritjen e taksave, me varfrinë dhe me papunësinë.